është goditur një lojtar me një gotë plastike birre dhe ka ndaluar loja. Është goditur një asistent me diçka dhe është ndaluar loja. Me një monedhë, domethënë me një monedhë u godit arbitrin Champions League dhe ndaloi. Atëherë, mesazhi nuk ka se sa vritesh, ha, sepse ai mund të kishte, ai rrezikoi syrin, ai mund të kishte ngelur me një sy sot, ha. 7 çepje dhe gjëja dhe ajo që më bëri përshtypje më të madhe, sepse ne në Shqipëri tani jemi mësuar me këto skena dhe themi shikoj se një shishe vogël ishte. Apo para disa viteve, 3 viteve, më duket në fjerë është qëlluar asistenti me një shishe 1 litre e gjysëm, ran tok dhe vazhdoj loja. Këtu, dhe në është berë këshuta një themi shiko, se nuk e gjeti gjë. Por, ajo që këtu e rëndon më shumë është nga na flasë pastaj arbitrave, apo e atyre që organizojnë ndeshjen vëzhgus delegat, si ka mundësi që aty i dhe uodhë shishe jo njërë. Ky që ka hedhur shishën këtë, ka hedhur një shishe po i njëjti, sepse thoshte edhe komentatori në televizion që ora është i njëjti person që hodhi shishën dhe lojtari Partizanit Skuka e mori dhe pinte ujë, domethënë kthehen në qesharake skenat. Po nëse është i njëjti, si ka mundësi që nuk e lokalizojnë edhe ta? Po tani kjo dhe si gjatë marrë një qytet të tërë dhe gjatë ndeshjes Manush mund t'i hedhur shishe, jo vetëm kjo, mund t'i hedhur disa herë. Pse thua që një dhe... njëri merr qaf një qytet, më falni. Jo, nëse është po qyteti si reagon kur e shikon 2-3 herë që e bën një njeri? Po, se aty e po ka. Po qyteti si reagon? Aty e ka. Dhe pra mirë, po s'mund të shpajtoj. Kush është ai që shiko? Manush, po dhe me kombëtar, më çau dënum në Polonin. A vodhën shishe? Nuk e ran njeriu, tas në sy as në kokë. Morë gjop, shumë orë se vodhën shishe. Shikoj edhe një pasivitet shumë të thellë që idhet një shishe, ore ndalohet loja dhe nga ana e arbitrit dhe jepet një mesazh që në qoftë se përsëritet ky gest, ndalon loja më. Nuk ka me futboll, për çfarë flit? Pra, atë vendimi ishte duhet asnjë lloj këshillimi. Aty duhet delegati i ndeshjes duhet ndërhy. Pra tregoi delegati i ndeshjes dhe unë fakt po e dëgjoja në televizion dhe ai tha që po flet me dikë tha. Me këtë duhet flasit që sotë jo e fare. Jo me ka arbitrin dorë atë redi, s'ka fare. Edhe delegati. Jo, arbitri mund të ketë frikë dhe delegati. Lëri delegatit këtë... Delegati aty merë vendimet për ndeshje. Arbitri ishte... Zotin ndeshje është delegati, nuk është arbitri. Oke, oke. Zotin është delegati. A i në atë moment... Redi, redi, zoti fuqës është arbitri. Po pa tjetër më, po ajo nuk është në fushë ndërsa është probleme. Bashpunimi, ajo në fushë ndodhi. Bashpunimi që duhet të ketë arbitri me delegat. Arbitri e ka autoritetin për të thënë stop, po pa tjetër. Është një mëro karriera. Pa tjetër asnjëri. Po si se bën ai, pse merr këtë kurajë? Po çan ndeshje ishte, ndeshje tonë kombëtare që kanë ndërprerur arbitrin. Po pa tjetër, pa tjetër, po pa tjetër. Në një ndeshje tonë të kombëtares tani, jo jo Poloni, një që ndodhi një incident shumë i vogël. Shqipëri Poloni. Orën të prerë ndeshjen, ai dhe tha po ndodhi më. Shqipëri ishte që ne i futi gjithë. Kena bërë gjysore mos gabon. Më lër të kujtohem tani, po një incident i vogël dhe neve thamë, "Ore, çfarë bën ky arbitri të gjithë?" Çfarë? Është vërtet, vërtet. Të gjithë neve u habitën se çfarë bën ky për një gjë kaq të vogël, por ai ai nuk do që ta agravojë situata, e thotë. Do vazhdoni të luni apo ta mbyllim këtë muhabet, ta lëmë fare. Po kupton dhe edha shumë të qartë mesazhin në atë ndeshje. Dhe un jam i bindur që është shumë tepër. Në rastin e parë që u thoshi që arbitri ndalonte lojën. Po. Që u thosh dhe nuk goditi, nuk do ndonjë. Abilia, të lutem dhe Lenida pastaj një mendim. Edhe me Abilia se ka konotacion gjarë, a? Manush nuk është era e parë, domethënë vjet, ky ka pas 3-4 incidente të tilla, ky stadium. Dhe problemi është ka përshtypjen që unë e kam vizituar 2-3 herë dhe kam parë që ky është fusha shumë lehtësisht e arritshme. Stadiumet vërtet këtu po bëhen europiane, po të shkosh është një stadium, po themi i dizenjuar për anglisht. Po dot i stadiumit të Kuksit, mëse. S'është i keq për atë qytet, është stadium shumë modern i bukur. Është shumë europian, këtë po them edhe një problemi që problemi është fusha shumë e arritshme për tifozët. Dhe ky është problemi ka përshtypjen e madh sepse stadiumi po bëhet tash aq i aksesueshëm fusha. Me arritshme ti s'është se ti duke larguar apo duke ngritur hekura. Ose na të dëshojm. Është thjesht për thush me rrjetë. Ai kishte një hekrat i hoqi. Problemi është shumë i arritshëm redi, nuk është era pa. Problemi është me tre stuart dhe ti e di shumë mirë që tre stuart janë të kompanisë dhe tre të tjerë janë të bashkisë veshin një lek, edhe kur vin aty e mbahet, nuk mbahet një popull i tërë me tre punëtor bashkëtet që njerë gjithë. Kjo është problem.